Unë do doja ca mesazhe sot atë Nikola, unë, Gjej, publiku që na sheh. Mesazhe për çfarë? Për Laertin. Shiko, i cili po mban mëkatet tona siç Krishti ato të njerëzimit. Laerti, Laerti është një tani po flas nga ana shpirtërore. Në qoftë se do më lejosh të them nga një mendim për të katërt. Po patjetër, nuk e dija që mund ta bëje këtë gjë dhe jam shumë i gëzuar që po e bën. Jo se tashti u përgatitëm. Jo, të ftova si gjykatësin tonë. Merr pjesë. U përgatitëm një çikë përpara se shumë mirë bëre. Bravo. Ë në radhë të parë çifti nuk është fare çift aty. Mendoj që aty nuk ka dashuri, aty ka një nevojë të madhe, një pasion të madh për erotikë. Pra, Egli për Gjestin. Po do kishin kimi po të ishte pra, kjo? Jo, unë mendoj që ka vetëm dëshirë, dëshirë për të bërë marrëdhënie. Vetëm kaq. Kush për kë? Egli për Gjestin.